Disa rrymeri u qytet kur kamera klan Kosovës u shfaq në vendin ku po e takon te Begjet Pacollin. Kryetarët e vetëvendosjes dhe Aleancës Kosova-Re kishtin zgjedhur verandën e hotelit të këtij të fundit që para ditën e sajntes të diskutonin për situatën politike. Këtu televizioni që ishte vetëmi në mbulimin e takimit, mori vesh se ushtruan opsionet e veprimit të dy partive me 3 gusht në seancën konstituive të kuvendit, ku koalicioni PAN i prirë nga PDK do të tentoj të zgjedh kandidatet e ti për kryetar kuvendi e shef qeverie. Pas takimit në kryetari VV-s Dardan Sejdiu, minimizoj rëndësinë e bisedës me Pacollin. Kofe! Më pas mori urdhërin nga kryetari Ymerich të mos flasë për media. As kreu i AKR-s Begjet Pacolli nuk u deklarua për takimin, vetë se disa orë më vonë tregoj për mes llogarisë në Facebook se po shkon në pushime me familje për disa ditë. E zëvend si i ti në parti kur Apsidiu edhe këtë ajnë të sqaroj se nuk ka deputet nga AKR apo koalicioni ku ata bëjnë pjesë, LAA, që do të votoj Kadri Veselin për krye parlamentar e as Ramush Haradinajn për krye ministër të ri. Që nga fillimi, për kunder gjitha tentativave, presioneve dhe thashethemeve që jenë përhap kandidatet edhe deputetet fakt të AKR-s, gjithmonë jenë deklaru edhe mbesin besnik ndaj qëndrimit që nuk do të votojmë koalicionin PAN. Ky po ashtu sqaroj deklarimet e të mërkurës të deputetit nga Alianca Kosova-Re Labinat Tahiri mbi të cilat u krijua bindja se ai do të votojë që të dy kandidatet e PAN-it më 3 gusht. Sipas Sejdiut, ai vetëm u keq kuptua dhe asgjë më shumë.